rikthehemi në studio për një temë tepër interesante. Në fakt dëgjojmë shpesh prindër që thonë se nuk i publikojnë fëmijët në rrjetet sociale sepse mi kap syri i keq. Hera herës edhe më smuren kur e bëjnë këtë gjë. Por në fakt, a duhem postuar fëmijët në rrjetet sociale dhe a duhet prindrit të jetojnë me këtë frikë? E diskutojmë këtë mëngjes me dy të ftuarit tan, Miron Çako, teolog, dhe Ermira Çausholi, autore dhe moderatore e misionit Hipokrati. Mirëmëngjesi, mirë se keni ardhur. Mirëmëngjes. Tani bini dakord me mua, e keni dëgjuar nga prindrit të teori që sa herë postojnë fëmijët në rrjetet sociale i kap syri i keq. Ta filloj mjeshtri? Po. Atë mjeshtër, teolog, mësues, pra, që kjo është një realitet i vërtet fatkesisht. Ne kemi bërë dhe biseda këtu me juve në lidhje me energjit negative ose të cilat përqojnë në përmjet riteve magjike ose syrit keq. Për ta konkretizuar, syrit keq nuk është diçka abstrakte, syrit keq është një energji negative dhe energjia negative nuk është impersonale, është personale, pra janë qenje të korruptuara, angjelore, demoniake, të cilat qëndrojnë në shpirtrat e njerëzve që kanë cmirë, likësi, akmarje. Dhe këta njerëz fatkesisht bëhen depozitë këtyre demonëve dhe kur shikojnë një objekt ose një person ose një fëmijë, dhe e shikojnë me zili, me cmir dhe e shoqërojnë këtë me të keqe brenda vetes tyre, atëherë demoni që është brenda tyre nëpërmjet shikimit shkon tek objekti ose te personi. Dhe është vërtet kjo që shumë fëmijë fatkesisht vuajnë nga syri i keq. Dhe un kam dëgjuar dhe histori që dhe vdesin nga syri, sepse syri pëlqet edhe gurin thon. Edhe e kemi thënë dhe përsërisim, syri është më i keq se magjia, sepse magjia është një kontratë me djallin që të vjen si them val, nuk të vjen për një herë, kurse syri keq është një shigjetim dhe në qoftë se personi nuk është i mbrojtur dhe fëmijët mbrohen nga prindrit, dhe këtu flasim jo një mbrojtje njerëzore, se nuk po flasim për gjëra fizike, por flasim për gjëra metafizike, duhet mbrojtja hyjnore, atëherë rrezikojnë që fëmijët të dëmtohen. Dhe ekspozimi i fëmijëve tashti është diçka për mua gabim. Un jam prind vet dhe kam kaluar stadet edhe të një prindi me fëmijë të vegjël. Patjetër prindi ka dëshirë, ka atë egon e vet të ekspozojë fëmijët dhe të marrë edhe atë pëlqimin e tjerëve, po fëmia nuk është një send, që ti ekspozon për ta shitur. Mija është diçka shumë e shtrenjtë dhe duhet mbrojtur. Një thesar i nxjerr publikisht është i lakmueshëm për ajdutën. Domethënë, edhe fëmijët tanë nuk mund t'i nxjerrim dhe t'i ekspozojmë sepse kemi dashamirës, por kemi edhe njerëz që nuk duan, madje edhe këta që s'na duan, ja dhe hipokrit, sepse ka një mask të mirësisë, të dashurisë, pra por në të kundërtën ata të shitë të mallkojnë. Po tani ajo çka, një pyetje tjetër që të vjen më një herë mua personalisht, po dhe të tjerëve, se sa më shumë duket që qytetërohemi, që zhvillohemi, që modernizohemi, aq më shumë duket sikur dëgjojmë raste të tilla. Pra kjo energjia negative, këto magjirat e ndryshme. Ermira, çfarë mendon? Se duket po jetojmë në kohë çuditshme. Ndoshta kjo pjesa e energjisë negative, do të thoja, është ajo që e cënon njeriu në mirë, njeriu në pozitiv, në një mënyrë apo në një tjetër. Duke u sjell mirë dhe duke qenë gjithmonë pozitiv, duke flas për njerëzit publik, sepse unë për shembull jam nga ato prindër që edhe i nxjerr nga një herë. Fëmijët, po, nuk e kam qëllim këtë. Nuk i ke dhe katër. Ndoshta mbrojmë njëra tjetrën. Në momentin që unë vendos të publikoj diçka me fëmijët ose për fëmijët, është në ditën e tyre të lindjes, është në një fest familjare, siç mund të jenë krishtlindjet, vit i ri, është një foto nga pushimet që bëjmë së bashku, po unë mendoj se qasja ime me publikun, edhe në momentin që nxjerr fëmijët edhe jetën time përtej punës, është një qasje e thjeshtë, një qasje njerëzore. Po ti vetë ke patur merakun e syrit? Në momentin që i ke publikuar, ke nxjerr. Në një moment caktuar mund ta kem pasur, po le të themi i nxjerr, ju bën një çik krip mbas asaj dhe kalon këtu. I bën një çik krip. Një çik krip nuk është asnjë gjë, edhe si ishte kjo puna e kripës? Si e bën këtë? Për ne që kemi fëmijë. Djegim krip. Po, djegim krip. Se këta rituale që nga mbetur tani nga më këto janë rituale që pavarësisht zhvillimit, modernizimit dhe gjithçkaje, pavarësisht se ka kaluar kohë dhe njerëzit besojnë atë që duan,
unë mendoj se ajo është një përfundim i një eksperiencë. Mm-hmm. Momentin që një eksperiencë ka dhënë rezultate, si puna e vaksinës, flasim shkencërisht. Një vaksinë që të mund të aplikohet në njerëzit bëhet provohet për 10 vjet të paktën dhe pastaj aplikohet. Pa. Ndërkohë kështu është edhe kjo këto mjekimet popullore apo edhe ato që populli bën për mirëqenie. Po mirë mendon në përvojën duke rritur katër goca. Mua më ka ndodhur për vete, përgjigja tek unë ishte po, që të ketë pas raste për shkakun që thonë ma morën gocën në sysh. Për të thënë vërtetën po. Ose të janë sëmurur. Mbasi ke publikuar mund të ken pasur një temperaturë pa arsye. Edhe pse fëmijët smuren në fund ja, domethënë sigurisht çdo gjë tjetër. Nuk është se gjithmonë është rastësi që sa po i ke publikuar një herë, megjithëse un kujdesem shumë që edhe kur publikoj një sukses të tyre, un nuk i publikoj për t'i shit apo për të shitur mend, un publikoj ato gjëra që i bëjnë dhe fëmijët e tjerë. Dhe gjithmonë kur flas, kur bëj një status për to, për secilën prej tyre, përfshi edhe të tjerët, moshatarët e tyre. Që janë po aq të mirë, siç janë gjithë fëmijët kudo, jo vetëm të mit, jo vetëm të blendit, jo vetëm absolutisht, dhe duke i bërë këtë qasje, duke futur dhe të tjerët në këtë gjë të mirë që po publikoj të fëmijës tim, të një suksesi që një prind nuk e di, është krejtësisht e lishme që një prind të mburret në kuptimin jo të keq të fjalës, janë krenarinë e prindit. Domethënë, unë për krenarinë kam dyshimet e mia, nuk e çmoj shumë këtë pjesën. Fjalën krenari. Mironi do ishte dakord me këtë. Megjithatë, tek fëmijët njeriu. Qartë, po ndihet mirë, ndihet mirë. Edhe tek prindrit. Tani do bëjmë një ndarje, se e di që Miron, ajo çfarë the pak më herët, që nuk duhet i nxjerrim fëmijët, nuk duhet i të një absolute. Ka për shembull programe televizive që janë për fëmijë, ku fëmijët dëgjojnë prallla, luajnë me njëri tjetrin, janë edukative, është festivali i këngës për fëmijë, domethënë do shfaqen, do ashtu ne shikojmë talente në këto shfaqje talenteve në njëri fëmijë të mrekullueshëm që dalin aty, pra nuk është se duhet i mbulojmë fëmijët me thes për t'i ruajtur nga syri keq në zëra. Në momentin që i nxjerr nga shtëpia i ketë ekspozuar. Okej, do vazhdojnë jetën pse. I nxjerrë nga shtëpia i ketë ekspozuar, i nxjerr nuk i nxjerr në Instagram i ketë ekspozuar. Prandaj do ta pyes Mironin, ka një mënyrë nxjerrje, ka një lloj krenarie apo kur ka një lloj mburrjeje që e bën një fëmijë më të sulmueshëm, po themi nga syri? Shiko, asnjëherë nuk bëjmë absolutizëm, pra edhe unë nuk e thash që jo, si prandaj ata juve që duhet i mbulojmë, duhet jo. Patjetër që fëmijët ekspozohen, jemi në marrëdhënie publike. Çështja është ka një lloj egoizmi prindëror dhe asnjëherë nuk jemi imun nga egoizmi, vetëm nëse jemi shenjtëruar, pra jemi bërë pa pasion, që është shumë rrallë tek njerëzit. Çështja është që neve, për shembull në këto faqet e rrjeteve sociale, shpesh herë ne i përdorim jo thjesht se duam të ndajmë me miqtan ato që ne kalojmë, por në një farë mënyrë unë e kam provuar dhe vetë. Çdo kush mund ta kundërshtoj, është një dëshirë për tu ekspozuar, për thënë shikoj sa mirë jam unë, shikoj sa mirë e kaloj unë, etj. Ndoshta kjo është edhe një komunikim me miqtan, por këtu duhet zgjuarësia. Pra, ti po shkon tani po e nxjerr këtë në rrjetet sociale që është shumë publike, shikojnë shumë veta, dhe duhet mendosh se ka dhe njerëz që nuk të duan. Pra, do të djesh i kursyer.